Opozita e bashkuar nuk është regjistruar për zgjedhjet vendore të 30 qershorit, por mbetet e vendosur për ta mbajtur në monitorim administrimin e këtij procesi. Dy herë të mbyllura dhe asnjë prej përfaqësuesve të KZAZ-ve të Partisë Socialiste dhe të Shoqërisë Civile. Ky është realiteti në 4 ZAZ-të e Shkodrës, në afatet e fundit vendosura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që këto të fundit kanë për të pranuar listat e anëtarëve të forcave politike për në qendrat e votimit. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim e Shkodrës ju drejtuan këtyre KZAZ-ve për t'i dorëzuar në këto limite listat e tyre. Kryetari i Partisë Demokratike Gjevdet Amuli, koordinatori i LSI Edmond Dou, sekretari i Partisë Demokratike Aleksander Marleci, si dhe përfaqësues të tjerë të LSI ju drejtuan para drekën e së premtes 4 KZAZ-ve të Bashkisë Shkodër për të dorëzuar listën e komisionerëve për qendrat e votimit, por nuk i gjetën në funksion. Në KZAZ numër 2 në Pallat të Sportit, asnjë shenjë dalluese, asnjë materiali depozituar dhe asnjë prej anëtarëve të pranishëm, qoftë nga Partia Socialiste dhe qoftë nga shoqëria civile. Në sot, mbrana ligjit, mbrana fatit kohor, 30 ditë përpara, kemi ardhur të sjellim listën e komisionerëve, por siç e shihni edhe vetë, këtu nuk është asnjë person. Shenjë dalluese nuk ka në derë, asgjë, asnjë informacion nuk mund të marrim kërkon, kështu që ata din, Edvin Rama din se ku do të drejtohena dhe ku do të drejtohen votuesit që të marrin pjesë mas 30 ditësh si dojnë të votojnë. Siç është zbatuar edhe për KZAZ-t, për anëtarët e KZAZ-ve, si i kanë dorëzuar para afërsisht 2 javëve, edhe nuk i kanë pranuar, por ata mundohen edhe dojnë të na fajsojnë opozitën përgjithësi. Por në gjithsesi na do të zbatojmë ligjin edhe do të arrijmë afateve. Siç e lejoi në ndjenim me datë 11 prill është bërë konstituimi i KZAZ numër 2-shit. Kjo zyra aktuale ku po japim edhe intervistën është zyra ku do të ishin përfaqësuesit e shoqënisë civile dhe Partisë Socialiste për kryerjen e detyrës së tyre, meqense ato janë përfaqësues të KZAZ numër 2. Sot së bashku me Partinë Demokratike kanë ardhur për me dorëzuar komisionerët siç mundi shikoni Lëvizja Socialiste për Integrim edhe Partia Demokratike, por nuk gjen përfaqësuesit as Partisë Socialiste, as Shoqërisë Civile. Sipas informacioneve si morëm nga administrata e Pallatit të Sportit, e kanë lanë që ta marrin ndërzim me javën tjetër, kur ishte dashur që të merrin ndërzim që me datën 11 prill dhe punojësit përderisa paguhen nga taksat e popullit shqiptar, do të ishin sot në krye detyrës ose të punës. Lëvizja Socialiste për Integrim së bashku me Partinë Demokratike do të ndjekun komplet hapat ligjor deri në kolegjet zgjedhore për sa i përket dorëzimit të anëtarëve KZAZ-së dhe komisionerëve. E njëjta situatë ishte edhe në KZAZ numër 4, por këtë herë këtu i pranishëm ishte vetëm sekretari, i cili i mori në dorëzim listat, megjithëse ligjërisht do duhej që kryetari i KZAZ-së dhe anëtarët të ishin të pranishëm dhe të votonin në vend. KZAZ-ja është konstituuar qysh me 11 prill. Si mas vendimit KZAZ-s. Normalisht, KZAZ-ja nënkupton administratë zgjedhore, dhe me thonë, merret rroga, paguhet për të administru një proces mbrenda një zonet. Të shim falë se po ju drejtojmë ju për me kuptu situatën ku jena. Dhe, KZAZ-ja është organ kolegial që marrë vendime në gjdo rast, në gjdo orë, në gjdo moment që të trajtohet një çështje zgjedhore. Dhe normalisht, kurumi për me marrë vendime duhet me gajnë prezent në çdo moment. Na gjinda përballë një fakti që ne dorëzojmë listën dhe nga ana tjetër nuk marrim dot një përgjigje nga ana KZAZ-s. Kjo është një problem që normalisht po na ndodh në të gjitha KZAZ-et e Shkodrës. Nuk përfaqësoj asnjë forcë politike sepse jam kryesisht. Jemi në kryesisht në shoqëria civile sipas ligjit. Sipas ligjit. Tash për pjesën tjetër se çfarë bëjnë anëtarët e tjerë, unë nuk përgjigjem. Dy KZAZ-et e tjera, ajo numër 3 tek shkolla Gjeladin Fishta dhe numër 5 tek Shena Zejuka, ishin të kyçura dhe asnjë përfaqësues prezent. Natyrisht duke qenë të vetëm në garë, socialistët po kërkojnë të veprojnë sipas kapriçove të tyre, duke harruar se vetëm ligji nuk është i tillë. Asnjë prej kryetarëve dhe anëtarëve nuk ka zbatuar detyrimin për të qenë aty prej orës 9 të mëngjesit deri në orën 13 të drekës, si dhe në orët e pasdrekës deri në limitet e fundit që parashikon vetë kodi zgjellor.